Le të flasim pastaj edhe për taksën për punët dhe për individët. Edhe në këtë fush, një individ që punon dhe tatohet në Shqipëri e ka datimin me të ardhurat personale nga më të ulët në rajon. Sërish një taksë progresive që fillon me normën zero, duke mbështetur gjithmonë më shumë ata që fitojnë më pak, duke i tatuar ata me 0%. Me një taksë zero për taksat për taksë zero për pagat deri në 40.000 lekë, duke filluar që nga nesër.